Zëdhënësja Ministrisë e Punëve të Jashtë me Rusë, Maria Zaharova, ka dënuar sërvitje në shtarake të Natos në Kosovë, duke i quajtur atës si një akt nëzitje tensionesh me përmbajtje antiserbe. Zgjidhja e Kosovës, fokusi kryesor i tensioneve në Ballkan si lokacion për manovra në shkallë të gjerë nga ana e Aleancës Veri-Atlantike, është një tjetër dëshmi se stërvitja ushtarake është nxitje kundër Serbisë dhe përmbyjje e bazës themelore për zgjidhjen e krizës së Kosovës, deklaroi Zaharova. Ajo shtoj se shëbaja dhe alat të saj në mbulesën e deklaratave të reme për forcimin e sigurisë rajonale, po minon që stabiliteti në këtë pjesë të Europës, duke mpreu linjat e ndarjes dhe duke e quar gjithnje më shumë popullsin vendase në prak të konfliktit dhe duke e fryra të me propagandën se kërcnimet vinë nga jashtë, në këtë rast nga Rusia. Ne e se sa përpjekje po bën perëndimi për të detyruar miqtan serb të heqin dorë nga bashkëpunimi me Rusinë. Presioni ushtruar nda i ushtruar ndaj tyre është i paprecedent, tha Zaharova, duke komentuar edhe takimin e Dodik me presidentin rus Vladimir Putin. Presidenti i Republikës Serbska Milorad Dodik tha në një fjalim në forumin e sigurisë në Moskë se pas luftës Bosnia e Hercegovina u bë një eksperiment dhe koloni, pa respektuar historinë dhe të drejtën ndërkombëtare. Sipas tij, populli serb ishte viktima e parë e procesit hegemonist të faktorëve perëndimor dhe NATO-s. Dodik theksoj se sot e gjithë politika ndërkomtare është në një dinamik të përshpejtuar dhe se pokryot një rend multipolar me struktura të reja pushteti dhe beson se bashkimi e Europian është një vasal de facto i shteteve të bashkuarat Amerikës. Milorad vlerësoi se përpjekja për të krijuar një arkitekturë të veçantë të sigurisë europiane të pas luftës së ftohtë nuk ka përfunduar, sepse siç tha ai, koncepti i sigurisë europiane nuk mund të ekzistojë në mënyrë autonome krahas NATO-s dhe projektit gjeopolitik transatlantik, në të cilin shihet vetëm Europa si një bastion i fortë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar ndaj liderit të serbëve në Bosnjë, duke thënë se akuzat e këtij fundit janë absurde dhe me qëllim të keq. I dërguar i posaqëm i shtetëve të bashkuarat Amerikës për Balkanin përndimor Gabriel Escobar, mjërësoj se marveshja për normalizimin e mardhënjive nërmjet Beogradit dhe Prishtinës është një arritje e madhe dhe se ajo paracet një hap historik për para në zhvillimin e mardhënjive me Sërbis dhe Kosovës. Në një intervisa ju shprej se nuk shë arsye pse marveshja për qështjet e mbetura të mos arjet deri në fund të verës. Për këtë çështje ka folur dhe eksperti amerikan Alon Ben Meir, i cili u shpreh se e kupton shqetësimin e Albin Kurtit për krijimin e një republika serbska, pasi Vučić nuk do pranojë që ai të themelohet në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Eksperti amerikan shpreson që krye diplomati i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, do të sjellë një dokument të cilin do në nënshkruajnë edhe Kurti dhe Vučić, pasi sipas tij kjo do të jetë mënyra e vetme dhe më e sigurt për zbatimin e plotë të asociacionit. Ndër të tjera, Alon Bermeir shton se kryeministri Kurti ka të drejtë kur dyshon dyshonte presidenti serb se po dredhon ndaj marrëveshjeve të arritura. Presidente Aveosa Osmani ka deklaruar se është Kosova pala e cila ka më shumë presion në dialogun Kosovë-Sërbi. Ajo është pre se pala Serbe po përkëdhelet, kurse Prishtina po dëshmon vlerat e saj europiane dhe jo vetëm. Ka presion më shumë për Kosovën se sa për Sërbin, që është për të ardu keqë sepse Kosova është vend një 100% pro-amerikan, pro-sundimit ligjit, është i demokracis në rajon dhe mëtej. Tanin në raport i jemi në top 3 shem përsa i përket zhvillimit dhe sundimit ligjit, kurse Sërbi Serbia e një shtet autokratik që bashkërendit politik në saj me Rusin, po meret me të mirë, ajo po përgdhelet, tha Osmani. Nërë të tjera, presidentja shtoj se presjoni nuk duhet të fokusojt e Kosova, pasi duhet të sigurojt që asë një zhvillim të mos e prekë sovranitetin e shtetit ton. Kjo nuk do të thot që presjoni të fokusojt e Kosova, sepse janë bërë shumë koncesione për gjatë viteve, dhe duhet të sigurojmi që se cili hapë të mos e prekë teritorit dhe sovranitetin ton deklaroj presidentja Osmani. Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka reaguar ndaj të dërguarit të posaçëm të SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, në lidhje me deklaratën e tij se Amerika është në pritje të propozimit të Prishtinës për asociacionin, për të ripërtërir materialin dhe për të lezuar se çfarë shkruhet në marrëveshjen e Brukselit. Lexo se çfarë është shkruar në marrëveshjen e Brukselit dhe anekset e saj në parim. Autoritetet e Prishtinës nuk kanë asnjë autoritet apo kompetencë, tha Vučić, teksa ka folur për vendosjen e flamurit të Kosovës në ndërtesën e komunës në pjesën veriore të Mitrovicës A i ka paralemëruar se Prishtina nuk është e interesuar për asociacionin. Duke komentuar deklaratën e Borel në lidhje me refuzimin e Sërbis për t'i vendosur sankcion e Rusis për shkak të intervenimit u shtarak në Ukrajin, presidenti Serbë tha se diplomati bashkimit e Europian ka të drejtë. Sërbia është e vetëmija që nuk ka vendosur sankcion e ndaj Rusis, e tha Vucic, por theksoj se Sërbia është e vetëmija që bën politikën e saj në mënyrë të pavarur.